الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، vlasë të ndëruar, në ligjëratën para kësaj cekëm cilësit llojt e njerëzive që i donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Knatësia më e madhe në këtë dunja është që me realizuar që ti të jesh i dashur tek Allahu subhanahu wa ta'ala, me të dasht Allahu subhanahu wa ta'ala. Për më bon njeri i dashur të Allah subhanahu wa ta'ala, pa tjetër duhet të dishtë cilësit, se cilët i donë Allah subhanahu wa ta'ala. Për më bon njeri i dashur të Allah, duhet pa tjetër me i dit cilësit e atyre njerëzive që si donë Allah subhanahu wa ta'ala. Që të arrim në një nivel, që njeri ju kur të anin vetën e ti, që është i dashur tek Allahu subhanahu wa ta'ala, është i qetë dhe e din se ndihma Allahu subhanahu wa ta'ala do të vjen. Prej të parve të cilët nuk i don Allahu subhanahu wa ta'ala prej njerëzive, janë ata të cilët i kalojnë kufint. Allahu subhanahu wa ta'ala thotë në Kur'an: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. لفتوني ثت نروك الله سبحانه وتعالى أتتصلت يلفتوني وفا ولا تعتدوا بور موس إيكالوني موس إيكالوني كوفينت mos i shkelni normat se Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i dan ata që i kalojnë kufint. Para mendojni sa i mëshirshëm Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe në luft nëse je të ndalon që të bosh kriminal, të ndalon e në luft në front që mos t'i kalojsh kufint. Luftan, por jo me masakru. Luftan, por jo mi shkel normat dhe mi kalu kufind. Kjo është Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është dini Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në jetë: ja ayuha alladhina amanu, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, wa la ta'tadu, inna Allah la yuhibbul mu'tadin. O ju të cilët keni besu Allahu subhanahu wa ta'ala, thot mos i ndalojni ata gjërat që janë halal të mira dhe që ja u ka bo juve halal Allahu subhanahu wa ta'ala. Wala ta'tadu, mos i kalojni kufin, se Allahu nuk i don ata që i kalojnë kufin. Allahu ju drejtohet besimtarve në këtë ajet dhe ju thot mos e ban haram, mos ja ndalo vetës atë që ta kaleju Allahu subhanahu wa ta'ala. Si? Allahu subhanahu wa ta'ala në kalejuar neve mu martu. E tash, atë lejohet ti që mos të martosh vetëm i boj ibadet Allahut. Jo. Për shkak se këtu e kalon kufinin, se Allahu ka kërkuar për besimtarve dhe besimtarve të martohen. Nëse ti ndalesh, atër ti e ke kalu kufin. I ke shkel ato normat që ti ka caktu Allahu subhanahu wa ta'ala.
E dini se, kja jetë ka zri për shkak një grup të sahabeve, radiallahu anhum, të cilët kanë biseduar dhe kanë dashë që vetën e tyre të ndalin nga knatësit e kësaj dunjaje që të adhurin Allahu subhanahu wa ta'ala. Dysa prej tyre jenë shmanë grave të tyre. Nuk kanë dashë të flenë me gratë të tyre. Dysa prej tyre kanë vesh petka të leshit e jo petka të buta. Dysa prej tyre tëri sa kanë dashë që edhe me përdor mjetët që mos të kenë aftësi që të kenë kontakt me bashortët e tyre. E dikush tjetër nuk ka dashë me vesh petë këtë mirë e kështu më radhë. E Allahu subhanahu wa ta'ala kanë zbrit këta jetë, o ju të cilë kini besu Allahum. Mos i ndalojni, mos i abojni haram ato gjërat të cilat që ju ka bo halal Allah subhanahu wa ta'ala. Mos i kalojni kufin, sa Allah nuk i don. Shiko edhe në gjërat halal që ka janë, nuk guzon ti ti kalojsh kufin. Ajeti tjetër i treti, Allah subhanahu wa ta'ala thot, udu'u rabbakum të dorruan, wa khufjetan, innahu la juhibul mu'tedin. Thot ju, lut një Allahun subhanahu wa ta'ala, me për ullje, në vetën e juaj, innahu la juhibul mu'tedin. Aja sa aj nuk i don ato që e kalen kufind. Do thot edhe në lutje, kur ta lutish Allahun subhanahu wa ta'ala, duhet ta kesh parasysh, që mos t'i kaloj shkufin. E dini hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, që kur kanë filluar të bëjnë dua, të lutin Allahun, i kanë ngrit zërat e tyre, terisa pejgamberi sallallahu alayhi wassalam ju ka thonë, ju nuk jeni duke e lutur, a dikan që nuk dëgjon, as që është larg nga jush, nuk kom prezencën e juaj, ju jeni duke lutër atë i cili dëgjon, dhe është afer juve dhe është me ju. Allahu subhanahu wa ta'ala. Do të thotë edhe në dua, kur të bësh dua, nuk ka nevoj më ngritur, o Allah jem më jep, o Zoti jem ti e furnizuast. Jo, s'ka nevoj. Por ti e lutë Allahu subhanahu wa ta'ala, fshehu razi, me për ullje, atë që ke nevoj ti, për shkak se Allahu është që dëgjon, Allahu është që sheh, e ngritja e zërit të në të lartë, dhe të është kalim i kufinve. Thotë Hasan e Basri, u Rahimullah, thotë ishin musliman, që ata mundofshin dhe sakrifikoshin dhe u lotshin në lutjet e tyre, nuk u dëgjof ke zëri i tyre aspak, vetë të mëse i cilin një uvërejke se ashtë duke bon dikush dua. Kaq, shumë në jemi nësejtë, o Allah, më fërnizo, o Allah, dëgjohet krejt, më jep këtë, o Allah, më jep këtë, nuk ka nevoj. Ashtë aje e cila, edhe pse ka ardhë një transmetim nga Anesi radiallahu anhu që thot, duaja e fshehtë ashtë më mirë i te kalon, apo është e barabartë me 70 lutjet të cilët bën haftas. Thot, Saadi Rahimullah, innehu la yuhibbul mu'tedin, ai nuk i don ata që i kalojnë kufin, ata e ka për qëllim, ata që kalojnë çdo send në çdo çështje që i kalojnë kufinin. Ndash në lutjet Allahu subhanahu wa ta'ala, ndash në ngritjet e zarit, e kështu më radhë. Apo lutë diçka Allah subhanahu wa ta'ala e cila nuk është favorit tantë, nuk është mirë për ti, ti e lutë Allah subhanahu wa ta'ala. Sa prej njerëzive kër ndeshët egoja e ti, me ato gjërat parimore, i e për parësi egos o ti. Apo ndoshta edhe lutë Allah subhanahu wa ta'ala që vetëm egon e ti me e knaqë. E kja është kalim i kufinve. Dy, Allah nuk i do keqë bërësit. Zulum qartë. Allah subhanahu wa ta'ala thot, wa amma alladhina amanu wa amilu salihati, fa juafihim
ujuruhum wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala thot dhe ata të cilët kanë besuar Allah subhanahu wa ta'ala dhe kanë bërë vepra të mira, Allah subhanahu wa ta'ala do t'ja paguje kujt atyre të cilët kanë bërë vepra të mira. Plotësisht, shpërblimin e tyre kanë me marë. Ujurahum, shpërblimin kanë me marë ata. Se Allah subhanahu wa ta'ala nuk i donë zulumqarë keqëbërsit. Keqëbërsit ndonë tre pjesë. Keqëbërs i cili është me Allah subhanahu wa ta'ala, zulumqar, që Allah subhanahu wa ta'ala në tregon se Lokmani e ka këshiluar djalin e ti dhe i ka thonë, wa idhë kale Lokmanu li ibnihi wa hua ja idhuhu ja bunajja la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Thotë kur Lokmani e këshiloj këtë djalin e ti dhe i thojke, ja bunajja, o biri im, mos i ban ortak Allahut, mos i ban shok Allahut, se me të vërtet shirku është zulum i madh. Dhe vat, kja është grada ma alar të zulumit, kur njeriu i ban ortak Allahut subhanahu wa ta'ala. Keqëbërs i vetës ati, grada e dit e zulumit, keqëbërs i vetës ati, është kur njeriu i len obligimet që ti ka obliguar Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu të ka porosit që ti ta falis namazin, ti se fal. Ti e keqëbërs i vetës tënde. Allahu të ka porosit të japish zeqatin, ke për me dhonë, nuk e për. Ti e zulumqar i vetës tënde. Dhe zhytja e vetës tënde në mëkate. Dhe do ti kur të bësh mëkat, dije se je duke i bo pa drejtësi vetës tënde. Kënë të mëdhoja mëkatet apo të vogla. E treta është zulum keqëbërs ndaj të tjerëve, ndaj krijesave të Allahut subhanahu wa ta'ala, njerëzive dhe krijesave tjera. Pa drejtësi është kur njeriu e han pasurin e dikujt pa të drejt. E han apo e merë, apo e sulmon dikant, apo e ofedon dikant, apo i te i kalon, ke pas mi mor 100 euro, ja mer 100 euro, e 5 cent. Kjo pensi është zulum, se është haki ati ti ke pas 100 me mor, që ka i li 5 cent uja? Si janë, asë 1 cent është e jotja. Zgudzon, për shka kësë është e jotja? Është zulum dhe krijesave. A kini posa njërëz ju më shenë matësave në shkenë? Kjo është zulum. A kini pa sa njerëz ju mshen baktive në kokë? Kjo është zulum. Se ka ndalesë dhe kafsh mi mshu në kokë ka ndalesë. Do thotë këto janë padrecit, keqëbërsit. Do thotë, ata që i kalojnë kufint, Allahu subhanahu wa ta'ala si donë, keqëbërsit nuk i donë, ata që i bënë ortak Allahut, ata që i bënë zulum vetë vetës e tyra, dhe ata të cilët bajnë njerëzive pa drejtësi në format apo në mënyrat, pa më parasysh kja jo çështje materiale, shpirtërore, fizike, e kështu me radhë, edhe krijesave të Allahut subhanahu wa ta'ala. Llojin e tretë të njerëzve që se donë Allahu subhanahu wa ta'ala, është al-mukhtar al-fakhur. Allahu subhanahu wa ta'ala, këtë lojtë e njerëzje, krije lartë dhe që lavdrohan, nuk i donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, wa bil walidejni ihsana, wa dhil kurba, wa ljetama, wa lmesakini, wa lgjari dhil kurba, wa lgjari dhil gjunubi, wa sahib bil gjembi, wa ibnis sebili, wa ma melekat ejmanukum, inna Allaha la juhibbu, men kana mukhtalan fakhura. Allah subhanahu wa ta'ala në ka urdhruar që ta adhurim vetëm Allahun. Mos t'i bëjmë ortak, Allah subhanahu wa ta'ala, në asë një sen. Mos jelë mirë me prindrit, me të afrëmit, me jetimat, me ata që kanë nevoj, që lipin, me fqien që e ke gjak, me fqien që se ke gjak, me shokun të cilin e ke pranë të teje, dhe atë fmien
wa ibn Sabil, wa ibn Sabil vjen edhe fëmijës të mujahidit që është në rrugë të Allahut luft, po edhe ai që jetë në rrugë, e takon rrugë, ka mbet s'ka askan. Ka mbet rrugë. Thot, dhe ata të cilët janë rrot të juve që ju jeni përgjithë për to, inna Allah la hub. Allahu nuk i dan ato krijelartët, mendemdhojt dhe ato që luftrohen. Kush është Mukhtal Fakhur? Ashtë mendje madhi i cili e pëlqen vetën e ti. Tregon mendje madhësi në ecjen e ti. Tregon mburët ka vetë pëlqim në origjinën e ti, në pasurinë e ti, në pamjen e ty, dhe të tjerët i konsenderon më të vegjel saj dhe më të paaftë. Dhe pretendon që ki është ai që e meriton, Allah i na rujt. Thot Shejhu Uthejmini, rahimullah. Al-Mukhtal është mendje madhi në pamjen e ty. Mendje madh, në pamjen e ty, tregot mendje madh në pamjen e ty. Al-Fakhur, thot mendje madh në fjalët e ty. Se në najkush ke pa tregon stilin e të jetësmas, edhe tulljes, të regon që jeni të vegjel pran meje, adhe kam me ndjemat në shprejhjet e ti kur ti nëzer. Në më rinyrën e të folurit, a i të regon të nton të bot modest, por më njëra e të folurit, të regon që është me ndjemat, Allah i narujt. E për këtë arsye, ne duhet të jemi të kujdeshëm, që mës të jemi me ndemlej në pamjen tonë, po ashtu e në të folirin ton. Allah në ruajt. E këta nuk i donë Allah subhanahu wa ta'ala. 4. Al-mufsidun. Mufsidun janë ata që bëjnë qregullime, që prishin, që shkatrojnë. Këta nuk i donë Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala thot, në surën Maida, Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasadan wallahu la yuhibbu al mufsidin. Çdo her ata që dhezin një zjarr për luftë, Allahu ja shuk. Wa yas'una fil ardi fasada. Thotë dhe këto çdo her tentojnë që të gjallrojnë në to me fesat dhe të zgjarojnë terenin në shkatrim. Sa të jetojnë, gjallrojnë, kur të kete fesat, prish atje, prish tu, ka luft atje, shit këtu, me i bo bizniset e tyre, se nëse nuk ka luft, nuk shita në armatimi, nëse nuk ka luft, nuk bot biznisi, nëse nuk ka, jo, kjo, dhe dhe, ata jetojnë me fesat, kënaqen, në shkatrim, dhe të ndojnë gjdo herë që së më shumë të zgjërojnë terenin me fesat, me shkatrim, me prishje, se ato kënaqen me tonë, bjetojnë, Allah subhanahu wa ta'ala thot, Wallahu la yuhibbu al-mufsidin, e këto që bëjnë shkatrim dhe prishje, nuk i donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah i naruaj. Për këtë Allah subhanahu wa ta'ala ka thonë, La tufsidu fil ard. Mos bëni shkatrim në tokë. Pse mos bëni shkatrim në tokë? Dhe si bëhet shkatrimi në tokë? Do të la tufsidu. Pse mos më prish tokë? Do të toka paska qenë e mirë. Se njeriu nëse ka e prish, nuk i thuhet ti mos e prish, duhet të thosh ndreqe, rregulloje nëse është e prish. Ama nëse është e rregulluar, atër shka thojmë, mos e prish, kujdesu. Allah thotë, la të fësitu fil ardë, mos bojni shkatrim në tokë. Qfar? Do thotë, mos e prishni, mos e shkatrojni atë që e kanë dërtuar për nga mërë të Allahut. Me din, me islam, me fe, me edukat, me moral, e kështu më radhë. Mos e prishni atë që thritën dhe ndërtuan pejgambert Allahut dhe pasuesit e pejgamberve të Allahut dhe njerëzit e mençur të sinqert, të cilët ndërtuan dhe
sakrifikuan në aspektin materialisht dhe shpirtëror, ju mos e prishni. Si prishet? Prishet feja Allahut, prishet feja me kufër dhe me bidat. Kufri dhe bidati e prishin fejen. Prishet shpirti me vrasje dhe prerjen e gjymtyrve. Prishet pasuria me vjedhje, me hile edhe me uzurpim. Prishet mendja me pirjen alkoolit, drogës dhe lloje të tjera që ta prishin mendën e shndosh, e dëmtojnë mendën e shndosh. Prishet orgjina me amoralitet. Ngatrohen çështjet, nuk e din fëmia i kujt është, vajza e kujt është, e kështu me radh. Allah i na ruaj. E në këto janë mënyra dhe forma që bëjnë shkatrim tokë. Allah subhanahu wa taala këto nuk i don. Ai besimtari çdo herë duhet që të kujdeset që mos të jese njeriu prej atyre që bëjnë shkatrim në këto. Shkatrimi më i madh e cekëm te zullumi është shirku. Pastaj vjen mëkate të tjera, vrasja një e shpirtit, magjia, gjithë mëkate të tjera të cilat hin, marrja të drejtave të njerëzve, të dashamirëve, të shokëve me hin ndër hak dhe prishja e ambientit, edhe pasurisë, edhe kështu me radh, edhe gjithë këto janë, nëse ke ndaj pjesë për kësaj, atëherë je prej atyre që ti je duke prishur në tokë edhe je prej hinë në natë. Grup që nuk donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pes, jonë mosbesimtar, qafirat. Allahu subhanahu wa ta'ala, thot në Kur'an, lijezi alledhina amanu wa amilu salihati min fadlihi, innahu la yuhibbu l-kafirin. Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe t'i shpërblen, ata të cilë kanë bo vepra të mira, dhe kanë vazhduar në to, prej mirësive të ti, dhe Allah subhanahu wa taala thot, nuk i don qafirat. Nuk i don. Në shumë herë hasëm me njerëzit, thot, pse Allah si don? Po si don marë Allah ka të regu, sa to e i bën shirkë Allah. Allah subhanahu wa taala na ka krijuar për ma dhuru Allah subhanahu wa taala. Ai nuk pëdon. Ai nuk o mirë njësë dhe Allah subhanahu wa taala. Nuk e ullë kokën e ti, nuk i nështrotë Allah subhanahu wa taala. Dhe Allah nuk i don. Kushen kafirat? Allah dhe të sidon kafirat? E kush është kafir? Cilët janë ato kafirat? Kufër, mos besim, është e kundërta e besimit në Allah subhanahu wa ta'ala. E kundërta, mos besimit në Allah subhanahu wa ta'ala. Nësi beson Allahut, ke hi në islam, një besimtar, por është me fjalë, me vepër, me bindje. Kjo është definicioni i imanit. Definicioni i imanit është fjalë, vepër, bindje. Njërën nga kjo e largove e kërënuar bazën. Për këtë duhet në pas kujdes. Besimtari, kur thot i besoj Allahut, ai duhet vepron. Duhet të shprehje. Ne duhet të mburmi me iman. A keni pa vëllezër se sa kemi ra me një gratë të çuditshme? Vjen dikush i jo prej besimtarve dhe ne çdo herë tentojmë t'i tregojmë që edhe ne kemi pastërti, edhe ne jemi të suksesshëm, edhe ne jemi rival me to në civilizim, në përparim, në aspektet të dunjas. Kemi për fat keq që ne nuk mburna ma që ne ka bo farzë Allahu subhanahu wa ta'ala. Nëse ai vjen të ti, ti duhet të mburësh me namaz, se ai nuk e ka namazin. Aje ka rëplonin më të mirë se të andin. Aje ka teknologjin më të mirë se të andin. Aje ka mjekësin më para se ti shumë.
A e ka programimin para teje shumë? A e ka, do thot, ekonomin para teje shumë? Ti duhet t'i tregojsh ati me diçka që ti posedon. Që ai së posedon. Ti posedon besimin Allah. Ti posedon namaz që ai se ka. E ti kur të bjesht namaz, kur të rish në kiam, kam, ruku, sejde, ulja mes disejdeve, pushimi në kam, duke thonë subhana, rabbi el ala, zoti im është maj larti, a i ndalë dhe shikan. Për të qke se kam, unë së thomë, zoti im është maj larti. Zoti im sëmë, a i nuk thot që zoti im është maj larti. Të tu nuk rinë në këtë formë. Ti do t'i tregojsh që i ke prodhu diçka, pa i para të je ka prodhue. Ti me qka do t'i mburësh, me qka do t'i bosh rival? Ti i bosh rival me besim, se i thu kokon ti me apeshe, që është e mbushër për me zbulu, për me hetë, për me zu, e uli për kryosin tim, i cili ma ka dhonë këtë aftësi, se sa prej njerëzive dhe kolegëve, kemi në nuk e kanë aftësin të ande. E mua ma ka dhonë Allah subhanahu wa taala këtë aftësi, ti këshirë se i menë që tje, i e bë doktor, a mënë se njef kryosin, e une i njef, e kështu une falendroj atë. Kështu i përkull nati. Ti do të mburësh me çështjen e besimit. Jo me diçka tjetër. El kufri, kufri është dy salloje. Kufr, kufri i mohimit. Kufri i mohimit. Atë që e thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, a i thot nuk është e vërtet. Kjo është mohim. Sta beson asë një fjallë të pengameri sallallahu aleyhi wasallam. Thot këtë që i thoni halal, haram, premendjes juve e kini prunë. Allah në arrujtë. Kjo është kufër i mohimit. Kufri i mendjemadhësis. Ai pranon që pengameri Allahut është pengamer, i ardhët, i shpallën, Allah subhanahu wa ta'ala, por mohon ta pason pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ai beson to tamam pejgamberi Allahut është. Amën mohon me pasue. I vjen i nat. Si kufri iblisit. Iblisi e ka ditë që Allahu është krijuesi i tokës dhe qiellit. Por mendjemasia se kalon. Për shifni, mendjemasia e iblisit se i ka thonë unë një maj mirë se ki. Khalak të një minnenu, khalak të humin tëjnë. Mua më kryove prej zjarit, atë prej dhevët. Në khajru minhë unë një maj mirë saj. Alloj në harujtë. Kja është kufri mendjemasis. Edhe pse e ditë mirë, po mendjemasia nuk të lenë që ti nështrohësh hakin dhe të vërtetës. Kufri dyshimit. Pengamer, Allah, mund me kom pengamer, mund mës me kom pengamer, Allah në arrujt. Kjo është dyshimit. Kjo është kofër i dyshimit. Për këtë arsye besimtari duhet t'i din këta. Se, nëse ti e luhatëshëm, këtë dyshim në urdhresat e pengamerit alayhi salatu wasalam, kjo është rrezik. Kjo është rrezik. Për këtë, dituria është që është balans të imonit, të din se ti je besimtar dhe rrinë në zotë më shmeranën tjetër, Allah në rrit. Dhe kufri i këthirje së shpinës si. Ai e mohon me mos dëgjimin e ti dhe me zemrën ti, si. Ai nuk i beson, një të nko, po një të nko beson nuk e mohon. As beson, as mohon. Nuk mitëson, nuk armitëson, amën as nuk gënë. As që të nton të vepron, pa as që të nton të punon të mëson. Allah në rujtë. Po ashtu edhe hikë prej vendeve kur përmendet Allah subhanahu wa ta'ala. Zdonë mëra. Zdonë me mësu. Këni pa rast e jetë ashtu këtë tërgu dikush në i ajet, në i hadith e qohë dërë prej me gjlisit. Nuk donë. Botë në i mahabet,
atë ti ke prezant. Si të qelet diçka din për fe, a i qohët, nuk don. E kjo është ata që e këthin shpinën Allah subhanahu wa ta'ala. Lusmi Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të naru imanët tonë. Gjasht. Trathtarët. Allah subhanahu wa ta'ala nuk i don trathtarët. Allah thot, inna Allah ju dafi ani ledhina amenu, inna Allah la ju hibbu, kulla khawanin kefur. Allah subhanahu wa ta'ala ashtë ju del krah dhe ju ndimon besimtarve. Dhe Allah subhanahu wa ta'ala me të vërtet që Allah subhanahu wa ta'ala nuk i dan mos midhnjohësit dhe trathtarët. Kush janë trathtarët? Trathtarët janë ata që e thejnë besën me Allah subhanu wa ta'ala. Trathtia është prej cilësive të munafikave, Allah në arruajt. Trathtia është shumë pjesë. Trathtia në akide, në qështjën e besimit, që e ban halal atë që e ka bo haram Allahu, e ban haram atë që e ka bo halal Allahu, e kështë mëra, Allah në arruajt. Dhe të trathton në qështje në besimit të akides. Trathtia në ndër. Si ndër, shtirja e gjërave në shtëpia tona, në familje tona, të cilët e dëmtojmë familje tona. Dhe ata janë shkak dhe sebeb që i prishna në familje tona. Kjo është lloj trathtie. Se Allah në ka dhenë amanet gratë tona dhe fmin tonë. Nëse ne i furnizojmë me diçka, ju afrojmë diçka që ato janë shkak për shkatrimin e tyre, prishin e tyre, kjo është ne që i kena traftu amanetin. Nuk i kemi mbajt amanetin. Traftia e muslimanve. Me marjen e pasurive, që më kam Allah zhveresh me dikant, ja marjë dëpore dhe hupi. Allah i narut, kjo është trafti. Traftia e nderit, që i shkelin nder njerëzit, beson, mendon që e ka besnik, a e trafton nder. Allah i narut. Dhe marja hakeve të tjera. Thot imam dhe hëbi o rahimullah, traftia thot është e keqe në çdo sen, pa më parasysh. Njona, ma e keqe se tjetra janë. Normal, në aj që trafton din, aj që trafton familje, ai që trafton pasuri, edhe ai që trafton me një stilograf që ta merë, edhe ajo trafti është, por nuk është sikur ai që ti merë 100 euro. Dhe, e kjo është dhe traftia prej traftis, kretë që konsideron trafti, por nuk është të njëntat, por e kanë mëkatin e madhë. Khawanin kefur, khawan i cili e ka thi amanetin me Allah subhanu wa ta'ala. Kefur, është që mohon të mirat Allahot, begatit Allahot subhanahu wa ta'ala. Thot Ibn Abbasi, e kanë trahtuar Allahun dhe i kanë bo ortak Allahot subhanahu wa ta'ala dhe i kanë muhuar mirësit begatit Allahot subhanahu wa ta'ala. Khawanun e thim, thot Shaukani rahimullah, është që banë shumë trahti, zdi mundar për trahtive. Wal e thim, thot që banë shumë mëkate. Për këtë Allah subhanahu wa ta'ala thot që Allahum nuk i dan ata men kane khawanën e thima. Nuk i dan Allahum ata të cilët janë traftar një pas tjetërës edhe e thima dhe që ishtojnë mëkatët e tyre. Allah në arruaj. Shtaf, ata që shpenzojnë pa nevoj. Allah subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, ja bëni Adem, khudhu zinatakum inda kulli mesgjidin, wa kulu wa shrabu, wa la tusrifu, innehu la juhibu l-musrifin. O bita Ademit, veshni petka të mira, zbukurohni, kur të dilni për namaz, kur dilni të tavaf, wa kulu wa shrabu, hani dhe pini, wa la tusrifu, dhe mos e të projni, se Allahu nuk i dan ata që e të projnë. E, të primi ka mundësi të pronë gjërat në mëkate, të pronë gjërat në sendet mubah të cilët janë të lejuara, e kje është të lejuar për e të pronë.
E në çdo aspekt ti duhet të ndalësh të shikosh që mos jesh prej atyre të cilët bën shpenzim pa nevojë dhe hinën hijen e këtij ajetit dhe bësh prej atyre që nuk don Allahu subhanahu wa ta'ala. Tet. Mendem dhojt. Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i don ata. Allahu thot la jarama anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Innehu la yuhibbul mustakbirin. Allahu subhanahu wa ta'ala thot që me të vërtet Allahu subhanahu wa ta'ala di për ata se atë që e fshehin dhe atë që e publikojnë. Të Allahu së në hikish. Gjith i din Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe Allah subhanahu wa ta'ala thot nuk i don mendim dhe. Për këtë arsye besimtari duhet të kujdesë, ndoshta unë të tentona që të bëhona modest. A në realitet, jëmë mendjemat dhe lojnë arut, Allahu e din këtë, e din se qka fshejnë zemrën time. Ndash e shpreha, ndash e fsheha. Se e din. E për këtë Allah subhanahu wa ta'ala ka thonë, nuk i don Allah subhanahu wa ta'ala. Mendjemasia ndohet tre pjesë. Mendjemalsia, ma e keqe, ma e madhe, Allah i narujt, që bëtë ndaj Allah subhanahu wa ta'ala. Sikur, mendjemalsia e Firaunit dhe Nemrudit. Allah subhanahu wa ta'ala, thot, inë lëdhini e stakbirun anë ibadeti, se edhullu në gjahennama, dëkhirin. Ata të cilat, u bon mendjet mlaj, ndaj adhurimit Allah subhanahu wa ta'ala, ata kanë me u futur në gjahnam të nënçmuar të pështërsuar. Se Firauni ka pretenduar që është Zot, s'ka dashmi u për ullë Allah subhanahu wa ta'ala. Nimrudi ashtu, e sa Firauna, e sa Nimruda bashkohor kemi plat. E këto dhe të hinë në gjahnam të pështruar. Kja është. Këtë përëndime ka dhënë Allah subhanahu wa ta'ala në këtë rëgjë. Kja është më e madhja, kjo është më e rrezikshmja. Dhe mendjemasia ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Si, është mendjemar, san e ban vetën e ti modest dhe të ulje, që të ecje dhe të pasoje pejgamberin alaihi salatu wasallam. Ose mendjemasi, ose me ignorancën e ti, ose me inatin e ti, Allah i na ruaj. Sikur, rastin e dini, mushrikat e Mekkës, këthonë dhe pasim në një pejgamberi cili hecën hanë dhe hecën në për trege, si, ty shkon e me la që bën vaki, jamën jo, a njeri se në da. Kjo është mendimansia tjo. Qësion kanë nështruar, pejgamberit alaihi salatu wassalam. Dhe treta është mendimansia ndaj njerëzive, ndaj robëve, ndaj krijesave. Nënë, ata që gëzohen, në këto si do Allah subhanahu wa ta'ala, që diqme, Allah si do në ata që gëzohen. Allah subhanahu wa ta'ala, në surët al-Qasas, të regonë thot, inë Qaruna kana min kaumi Musa, fa bëgha alejhim, wa atejnahu min al-kunuzi ma inna mefatihahu, letanuu bil-usbeti, ulil kuwati, idh kale lehu kaumuhu, la tafrah, inna Allahe la juhibbu l-ferihin. Thot edhe Karuni ishte prej poplit të Musajt, gjali mingjes, dhe thot që Karuni e ka dit të uratin për menjë dhe e ka ledzu flak i ka të shu, për ka muhu dhe është bo mendje madh ndaj kujt, ndaj Musajt a.s. dhe urdhënave të Allahut, pse është bo mendje madh me pasurin e ti që ka pasë dhe ka dash që t'ishti në nënkomon njerëzit. Thot dhe ne wa atejnahu min al-kunuzi, thot dhe ne i dham pasuri. Allah subhanahu wa ta'ala thot i dham pasuri. Kujt Karunit? Kunuzi është pasuri që është dhe pasuri që është në depo që ruhët. Dhe thot pasuri e tundshme edhe pa tundshme ka pas Karuni. Shumë. Inë me fati ahu qelsat e pasurisë ti që kanë thonë o dasht 40 bura, 40 bildera o dasht qelsat e depos të Karunit mi mbajt.
Pa mendojni sa pare ka pas. Para mendojni. Do thot 40 bildera mi mbajt qelsat e magazinave të arrit dhe të argjendit që i ka pas Karuni? Pa. A do të fort, thot Allah subhanahu wa ta'ala. Me gjithat, Allah subhanahu wa ta'ala e ka qelë tokën dhe e ka shtim rinda në tokë, me gjithë pasurin e ti. Pra në kuj do të bosh me ndje math? Idh kale le në ka muho, thot kur i tham poplë i ti, la të fra, mos u gza, mos u mburë, se thot kjo është aftësia ime, kjo me menqurin ti me kam fituar. Mos u gza, se Allah nuk i don ata që gëzohen. Do të gëzimin e këtë ajet, o vlezër, o dëshamir, ashtë për ata që gëzohen me mendje madhësi dhe që mburën. Këto nuk i donë Allah subhanu wa ta'ala. Që kanë vetë pëlqim, që me pasurin e tyre duan të bëjnë shërë. Këto nuk i donë Allah subhanu wa ta'ala. Se poplë i ti e kanë këshiluar Karuni me 5 këshila. I kanë thonë mos u gëzo, një. Ka thonë këtë pasuri që të ka thonë Allah është shfrytëzoje në vepra të mirë, në adhurim të Allahut. 2. 3. Mëse arohi isën që të kalonë Allah në të një. Martu, han, veshu, pi, krejt. Së ti ka ndalu Allah, hisën të të mira. Amën mas, më sukëzon, më sëmbur. Ma, më të nuk banë. 4. Sjelu mirë me njerëzit, jepu njerëzit, ndimoj njerëzit. Ashtu si u ka sjelu Allah mirë me ti, që shka thonë Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe mos të nta që të bësh shkatrim me ketë që posedon ti. E kanë këshilu mora? Ska marrë vesht. Kur s'ka marrë vesht, Allah subhanahu wa ta'ala e ka qelë tokën dhe ka përmisë. Ka shtim renda, e ka gëldit tokëa. E, thot Sheikh Ibn Baz, rahimullah, që njeriu lejohet të gëzohet nëse me udhëzimin e ti. Nëse udhëzohet. Lejohet të gëzohet njeriu nëse e mbri namazin me gjemat. Lejo të gëzot njëriu nëse Allah një jep në rësk dhe ki që qape sadaka për hirtë Allah subhanu wa ta'ala. Lejo të gëzot njëriu kur është i sjellshëm me prindrit e ti. Lejo të gëzot kur a i balidhjet farifesnore. Lejo të gëzot kur njëriu ja mundësan Allah me bon në vepër të khajrit. Në i projekt të mirë, dhe të lejo nuk prishpun këto. Allah i dënë këta. Apo, lejohet të dhëtë kur udhëzohet dikush dhe alhamdulillah, filon i gëzohet. Apo, fitojnë muslimant dikush dhe alhamdulillah, fituan muslimant. Lejohet që të gëzohet, se në surët një njënus, Allah subhanahu wa ta'ala, i ka cekë këta që dhe besimtar që duhet, gëzohet me atë të cilën, ja ka mundësu Allah subhanahu wa ta'ala, amën jo në atë gëzimin e Karunit. Jo gëzim, për me hidhru Allahum subhanahu wa ta'ala. Këto nëndë njerëzi, këto grupe, këto nëndë cilësit, nuk i donë Allah subhanahu wa ta'ala. Lusë në Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu të naruaj dhe mësë të nabonje për tyre. Lusë me Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të nabonje për tyre që i donë Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ju ndëroft, Allah ju shpërbleft, Allahu në falët më katët tona dhe në bashkof gjithën gjennetet e ti. Salamu alikum.